256 ushtarë të rinj u betuan dhe u certifikuan pas kryerjes së stërvitjeve individuale bazë dhe asaj të avancuar në shkollën e trupës në Bunavi. E pranishme në ceremoninë e betimit dhe certifikimit të ushtarëve të rinj në Bunavi, Ministri e Mbrojtjes Olta Gjaçka i uroi pjesëtarët më të rinj të forcave të armatosura shqiptare dhe i përgëzoi ata jo vetëm për zgjedhjen e bërë për t'u bashkuar forcave të armatosura, por edhe për vullnetin e treguar gjatë stërvitjes. Ajo përmendi vëmendjen e shtuar të qeverisë shqiptare për ushtarakët shqiptar, si edhe mundësitë që forcat armatosura ofrojnë për çdo të ri. Ushtarë nën oficer dhe oficer, me rastin e betimit dhe certifikimit ju uroj. Ura! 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 E cu! Me kënaqësi lexoj sot në sytë tuaj kurajo dhe krenari për gjithë sa keni arritur deri tani, por edhe motivim për atë që do të sillni pranë familjes të madhe të forcave të armatosura të vendit. Sot, ju, 256 djem dhe vajza, i bashkoheni ushtrisë shqiptare, dhe unë me shumë krenari mund t'ju them që keni bërë zgjedhjen e duhur. Dua të ndaj me ju krenarin për vullnetin që shfaqet dhe mirënjohje mbi të gjitha për përzgjedhjen që keni bërë. Forcat e armatosura sot janë vëmendjen e veçantë të qeverisë dhe të partnerëve tanë në NATO. Sot përfundoni një kurs dhe nisni një shkollë që do t'ju ofrojë mundësi diesh dhe zgjedhjesh. Që sot do keni mundësinë të trajnoheni dhe stërviteni me kolegë të aleancës dhe nesër të shkëmbeni eksperiencë në vende të ndryshme të botës. Në betimin dhe certifikimin e ushtarëve të rinj morën pjesë edhe shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Brigade Bardhyl Kollçaku, komandanti i komandës së doktrinës dhe stërvitjes General Brigade Bajram Begaj, si edhe familjarë të ushtarëve.